Teatri publik Puljes ka sjell në skenën e teatrit të Gjirokastrës shfaqjen me një akt Antigone me regji të Enzo Toma. Produksioni frymëzuar nga tragjedia e Sofokliut dhe koreografi nga Elisa Barukieri ka befasuar me muzikën origjinale, kompozimin e dritës dhe pjesëmarrjen e artistëve të njohur italian. Shfaqja e përshtatur si ndërthurje e situatës gjatë pushtimit nazist të Francës, risjell mitin antik duke e përshtatur atë me situatën historike, të atij momenti kur miliona të rinj vdiqën dhe mbetën të pavarosur. Tragjedia trajton çështjen e diversitetit dhe futet në gjendjen e shumë të rinjve të cilët jetojnë mes pamundësisë për të njohur realitetin dhe konfuzionit të diktuar prej ligjeve morale të njeriu të maturuar, të cilat vështirësohen t'i respektojnë. Kjo shfaqje është frymëzuar nga tragjedia Sofokliut Antigonea dhe ka në qendër arsyet e politikës dhe të moralit dhe është gjithnjë aktuale duke pasur parasysh konfliktin që ka sot Europa. Shfaqja prezanton një mizanskenë shumë të zhdërvjellët me tre aktorë, tre kërcimtarë dhe dy muzikantë dhe e quajtëm Antigonea Rock, sepse është një spektakël që synon t'ju flasë mbi të gjitha të rinjve. Shfaqja u mirëprit nga publiku në Gjirokastër dhe ishte pjesë e eventeve kulturore si pjesë e javës së kulturës italiane. Ishte shumë intensive, me aktivitetet të cilat prekën aspektet historike, arkitektonike, kulturore, me prezantimin e një botimi për arkitekturën e Gjirokastrës së 900-s. Gjatë gjithë javës janë mbajtur një radhë eventesh kushtuar kulturës italiane. Teatri Puljeze nisi rrugëtimin nga Tirana dhe do të vijojë edhe me një shfaqje në Fier.